ushqime lojtarët, ushqime kampionatit shqiptarë. Kur asina këta trenerët e kaluar nuk e ka bërë këtë gjë. Edhe si njeri i vogël. Dhe tha vetë, unë jam trener i vogël. Pavarësisht lojtar i madh. Pa nuk që erdi si lojtar i madh. Haroj që ishe si ishe trener. Dhe këtu mbajti veten në Telirë, që unë jam Panucci. Ishte zero.